Zotri Ahmet, përshëndetje dhe mirëserdhët në studion e emisionit tonë. Mirësi u gjetëm. Kënaqësi shumë e madhe që ju kam sot, edhe kënaqësi dhe më e madhe, sepse është Nala, pjesë e studios, pjesë e emisionit tonë. Faleminderit për ftesën, kam kënaqësinë edhe unë të jem mysafiri juve këtu. Atëherë, po flasim për Nalën. Nala nuk jeton në Kosovë, Nala. Nala jeton në Stuttgart bashkë me pronarin e tij, e po ashtu edhe me familjarët e tjerë. Pra, do thotë, është rritur atje apo jo? Keni marrë atje? Që është dvegjë, e kemi marrë me 6 muaj edhe e kemi rrit vetë prej fillimit. Qysh e marrët? Qysh i lindi ideja? Po, ideja fëmia kanë qenë qysh moti me marrë një, po me thonë drejtën unë edhe shoqja ishmi kundërt. Se? Se ka bukur shumë punë. Don ku, don pun, tani është pak edhe aja, aj mentaliteti ju në, a, qenë, zbon me mojtë mrena, qish me mojtë qenë mrena, gjitha gjona të lidhëshin, gjitha pikë, edhe e vendosin. Qish u bendët? Po... Sepse shumë e pështirë me i bindë. U bindë, djoli edhe vojza një natë ka ura non mromje, sa po shkujmë tha me e këqyrë një qenë, thash, mos ndodhë me morë. Sinqerisht për ju, thëmë, thashë, mësë ndodhë me morë, thashë, keni kujdes. Edhe kërë e pronën që ka qëtë vogëlë, së një bebe vogëlë, së më thëmë drejtën në zemra më kadhim kërë e kanë prunë. Së u merë qaqë rënë, qaqë fështirë u merë, kërë e pronën që e këshin pasë ndohë prej nënës dhe, qaqë, thashë qërë, thashë, e keni prunë, thashë, më nuk guzoni me qitë për shpisë. Kini me mbetë, thashë, pa bukë, thashë, këton, thashë, nuk guzoni me qitë për shpisë. Edhe prej që atë momenti është bua antori familjes. Shumë shpet që pas kanë bimë. Interesant, si e kanë prungë, kemi pas fillim një mujdeta, dy mujdet, dhe risa është adaptu, dhe risa pak urret pak se e vogël. Po tash, gjitha e japë këta se japë. Edhe pse më kanë kritiku, më kanë kesh tafërmit, shëshninja, amohet që janë i mrena, qysh po mënësh me mojt, i vje i raja kjo, unë falë dhe habilna, sepse na gjithmonë kemi qenë dashur ndaj kafshve, gjithmonë kemi pas një kafsh në shtëpen, në shtaj, jo brenda, po në borin tonë, gjithmonë ka qenë qeni, ka qenë maca, që është futë shpesh, ka hi ka dalë, kemi pas ljopët dhe vazhdojmë i pas, dhijat i kemi pas javën e kalume në studio, edhe nuk po di pse duhet me u dritë, është një familje që në bërë. Unë jam rritë në fshatë, jam rritë me kafsh, unë e di që kemi këshyr që është i këshyrë mina, që është i trajtojmë kofështë, është të merështë. I trajtojmë kërë? Të merdë, të merështë. Tash? Edhe tash, edhe tash, edhe tash. Unë e këtu dalë në për rrugë, kur të shofë qenë kjo, ju nëna, ju aposhqim, ju e konë vlove, e konë i qenë, unë e si të vi prej Gjermoninjës, halo pa e nëllë makinën në shpjaj vjen të one, se e din që më kanë kesh më gjithë mund, një më shkuj këmë blej ekstra mishë të thotë në shiturë edhe këmë mojtë, sa këmë lejti këmë dhonë mishë. Edhe më kanë kesh gjithë, a, është, këtu të na është kofështi trajtojmë shumë njërë të keqe. Po më duke të ka fillu pak më ndryshu. Pak. Nuk mujë me thonë shumë, sepse ka shumë për mu bo, po pak kemi fillu. Shumë pak, t'i këshyri rrugët, ka të shkojsh në për shpija, në për oborre, i lidhin qenë me sinjirë, i kanë ato dhumat e vogla, ato kolibet e vogla, shqythojshme dhe shqythojna, krejt është bërlok, krejt uj, krejt loq. Kjo halon loqin se ka po. Se din që është loqin, a kjo e tonë shtukar. I ka gjitha, gjitha jove pastrujnë. Nuk hen, sinqerisht thëmë, kur dalë më shëtit me to, kur të vitë të dera shpijës, nuk hen mrena pa e pastru komët. Gjusë ura ullet pret të dera, pa e pastru komët, nuk hen mrena. E keni mësu në atë? E kemi mësu prej fillimit. Shumë. Prej fillimit. Sa vjetë jënë bo me të? Po që thashtë është 5 për 6 vite që e kemë. 6 vjetë me... Ushqim nuk me arpe njërit, pa një ofshim nuk me arushqim kur. E keni trajnu? Jo, veç, veç në familje. Veç në familje? Veç në familje. Na djoli ka qenë një dyherë në trajnime me ta në shkollë atje, amo veç në ashtë qysh... Qysh e një silë? Qysh e një silë. Qysh e një silë me familje, me fmi, po në atë aspekt në qatë jo, po. Du të me di gjdo gjonë, gjdo pikë, gjdo kufi, du të me di gjdo gjonë. Dishka të veçanë s'kemi qenë kur s'kur. Nuk e pëndu asë një herë që e ke marë? Kur heqë për kundra. Edhe pse e ke hezitu? Për kundra zi. Jam edhe shumë i knatë që e kam. Kohën matë mire në qaj. Në kohën e pandemijës, në kohën e koronës, kam qenë qatë shumë i smutë, që i falim zotit sot që jam, se shumë keshë kam qenë. Pse ka ljove?
e kom kalu me këto, me të shoqen edhe bjeshtëve të Gjermanisë. Si dalsha në mëngjes, e marrsha qantën bukën edhe dalsha heshën e përmal, për një kohë shumë shkurt i kalova, se shumë keq kam qenë. Edhe jam mund të thëm, jam shumë i kënaqur edhe e preferoj çdo njeri mos t'i kshyrin kofsht me një sy të keq, me një sy negativ. Hulumtimet thonë që një familje shumë e lumtur kur në shtëpinë e tyre e kanë ndonjë kofsh e në veçantë qend. Sa ka ndryshuar atmosfera në familjen tënde? Po shifet tash çatë moment neve që nuk e kem këtu ose dolmi që kur të vinë për shembull, unë vij shpesh në Kosovë. Po. Vij me shoqin shpesh për hir të parë që e kam marrë me veti, u mungon. Sinqerisht u mungon. Jemi edhe në shtëpi kur të diçka mës me kon rregull, ka ndodhur ka qenë smutë, kemi qenë në spital. Në gjys 12 natës jam shkuar në spital, mës jam rrojëm çu prak më mbesh jam shkuar në spital. Nuk mundesh, është as te për poledhshë, unë tregova, jam rrit në fshat me kofsh. Amo as te për poledhshë me kofsh, me pos një kështu, në familje mrena, nuk mundesh me logjiku, nuk mundesh me marrë me men. Është dikuj absurd ndoshta që i thëm, po sinqerisht është as te për poledhshë me kofsh, me pos mrena, që nuk po mundeshe me marrë me men. Vlasim pak për racën e Naljes. Çfa race është kjo? Kjo është boksa dhe pitbull është i përzinjë. Ma shumë boksa është. A njën si e qenë që janë... Boksa nuk është. Boksa është qenë familjor. Pitbull është pak ma i rezikshëm, po boksa është qenë familjor është... Kur nuk ka ndodhë halat e risat. Që gjash vjetë? Sidomos në shpi kur vjen një musafirë, kur të është me neve o krye. Ne kom edhe shpijen teme, kom hymjen anina rrëth shpijes, kur të vinë musafirt, ne për që banojnë gjinja në shpij, kur nuk kanë dodhë me mi lejë ose mi sulmu, kur. A kënejna hymjen tjetër që kom temën private, me ndodhë me një dikush, aty se të lëran. Wow. Aty nuk e të lëran. Dryshon, a prej këti që përdo këtë se... Kiq. Me loqë. Anina në rrugë, ku e kom hymjen temë private, ku hi une me familjen time, e kom edhe aburin, nuk e lejan kërkon. Era në delën e dirën e aburit e lanë qilë, kur halon nuk ka ndodhë në rrugë, me dollë pajthonë në delë. Edhe pse është dira aburit qilë, shkon ullët të dira, të vija aty ku është trotori që hesin gjinja, a në rrugë. Jashtë dirës nuk e interesur që ka ndodha? Kur. I kom unë e këjshit kretë Gjermant, dollin për detë, e morin, dollin shetitin, po këtu është pak mentaliteti, mu më kanë kritiku edhe shumë, fillim më kanë kritikuen, ja që shpemerë, ja që njësë matë mërëna, ja nuk e lejan feja, nuk e lejan aja, nuk e lejan kjo, po unë një pak një tip që nuk mirëna me atë gjona e këshyri. Apo ndihesh vetë mirë, aje lumëtor, aje është të rëndësishme, nuk kemi, ne kërkushim ja pa mundësu dikujt një knasi një dëshirë, nëse dikush do me pas një kafshës, nëse ka një mendim të ti, është shumë thjeshtë e drejta asë cilit me bo që ka dënë me jetën e vetë. Shive, une kam dollë në moshën e rejnë në Gurbet, jem prej 87 jem Gurbet. Jem dollë qysh në moshën në lullën matë mirë të rinë njës. Sa veqar ke qenë? Po, 68 jem i lindun, ta shlogarit e në kohën matë mirë. 20 vjetë. Në kohën matë mirë në kam qenë kërë jem dollë jashtë. Që nuk kom ditë me shiju e edhe rinë njën sa duhet. Po prap jem krenore dhe jem i knaqë që kom dollë, i kom arrit ato pikat e mija, ato cokat e mija që i kom posë, edhe jem rrit me një kulturë pak a shumë, pak ma nëryshe. Ma përëndimur. E nuk njën nga fort me të thashe thomë, i kom vijat e mija, i kom gjonat e prejnë edhe u krypuna. Shumë mirë. Nuk kom kofort mu morë me të thashe thomë. Së pëmëri me astash. Nalja është tira parë që vjenë në Kosovë. Për hirë të parë. Qështë e vrenë që ndikon që pozitivesht, negativesht, e mërzit, apo e gëzon ambienti ose qëka do? Qështë ka reagu në Kosovë? Sëherë kemi ardhë në Kosovë, ose sëherë jemi dollë, jemi shku në pushim dikon, kur kemi fillu kuferat mi pregadit në shpi, kjo ka qenë të mërësisht e mërzitun. Ka ndodhë që kemi ardhën, më kanë tregu fëminja, dy ditë ka ndodhë s'ka hongër. Qëtasht, kur jemi ardhën në shpi, kur jemi njësë, kur kemi fillu mi pagetu gjonat, edhe pse i thejsh atën, kur kemi ardhë me neve, prap se prap, kërkun nuk zonë ke venë. Ka shkojsh atë gjdo hapë, gjdo lëvizje, gjdo gjonë mas me je. Edhe në makinë ka jemi ardhën, ka qenë shumë e tensionume. Se qënë të kanë një mendim, e keshë një farë frigë që po frigojshin mos pelen dikun. O, gjëna. Mos pelen dikun edhe u frigu që mos pelen më në najkun edhe po ikmi. Edhe këtu kërë jemi ardhën shpe,
dy ditë e pora ka qenë pak në shtres. Tash është... Sa dhe që mbo që jeni në Kosovë? Jem prej të premtës. Prej të premtës ku. Gatë një avë? Gatë një avë. Ka njësë, ku adaptu tash mos... U adaptu, po kam pak problem kur peqes atje me qenë tjerë, po kam problem. Po, më shkak qenëve... Se s'pukuzoj me lonën, nuk pukuzoj me lonë mu... Afru me ta. Mu afru me ta, se i kanë ata vlasni një qenët, unë i kom su, jem su me ta, si të shkoj, unë gjuhën, vinë të one, ta është përdojnë me lu me mu me orë të one, unë sënë pilon me bashku me ta. Ata është ajo lufta për ty, edhe nga qende Kosovës të vlasnëve dhe nga kërë besekërë. Po frigona pak se kjo i ka me gjitha, me vaksinja, me gjitha gjonat i ka të kontrolë, këta të nasë s'konfort... Sigurisht, ma ndryshe i trejtonë. Nëj parazit, nëj smuj, nëj dishka që asoj për frigona. Po jem të elon pak të erue. Qështë trejtonë, sa shpesh i ka kontrolat mjekësore dhe vaksinat e këto? Po tash kur kemi ardhë në Kosovë, jemi dytyrue, para një mdukët një muj e gjysë, jemi dytyru me shku me dhonë, mi adhonë gjokin, mi botë gjitha kontrolat, prapë mas 2 dita, apet edhe një here, se në Kosovë i ne jemi pak, halo nuk jemi në bashkimin evropian, jenë të kontrolat veçanta. Se në bashkimin evropian, kur t'him në shtetet evropianis, kem nevoj do kontrola mi aboa, kur dolë mi ashtë, jenë ekstra do kontrolat tjera. I kem kontrolat, kur shkojna vaksinjat e ka gjitha me regulli, merë gjitha gjonat. Po, bëse kontrolat të veterinari ato të rëndon. Po, gjithë. Sa i përkushtan e rëndësia dhe shëndetit? Po, pak si tash dishka pa regull, e kem spitalin aty, me keqardhje e thëmë, po, është ma i mirë se këtu i njerëzve që e kem. Më vjen keqë që e thëmë, po... Realiteti. Realiteti është. Ti e kem, sincerisht me orë, nuk më nëshme morë me menë, qëfar trajnimi i bujnë mjekë kërë shkujmë spital. Te dira si t'hinë. Qysh marrin, qysh luin me ta, qysh e jaopin vaksinën të lue. Të naf. Kështë është spitali, është merë këtu me krasu spitalin e kofshëve atje. është, sa dita me notë është dalim. Sa dita me notë është dalim. Realitet edhe pëse shumë i hidhur. E hidh e dhim shme është, po realiteti kë. Po shumë në disa prej fotografive këtu? Po. Jënë realizu në Kosovë, apo... Jo, atje. Atje, në Stuttgart. Po, ofër Stuttgart, jënë periferi. Qëka i pëlqenë ma shumë i pëlqenë? Êshtë dembel, apo është shumë aktiv? Ka qenë aktiv, kur ka qenë i vogël, sidomos, kur dalë shumë shëtit, me dalë me po lejë, por bëjke vaki gjysore nuk u këtaj këtu e njëkë. Mas gjysore ardhke, a që tashtë jeshtë bo, ka njësë mu bu me... Dembelit. Ka njësë mu bo plokë. Ka njësë mu plokën. E ka ndërshëta edhe kohën 6 vjetë. 6 vjetë ashtë. Po është shumë e lidhë me neve. Si do mësë me djollin e madhë është ekstrem. Djollin e madhë e do mësë shumë të ja? A, djollin e madhë e ka, se di e zerë, në fillim që e ka morë, atje që u shku prej fillimit e ka morë, është ekstrem i lidhë me ta. Qiki, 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 qiki. Nala. Ha? Milot, mësë më tëtë, se përmënoj që e kam tu. Jo, mësë prigojë, edhe pse të regoj edhe zotri Amiti që as pak nuk është i dhunë shumë, bashkë për kontra ze, afrohet edhe frënë shumë dashni që bishtin në shpëllivu. Që në kuptu. Ullu nële. Po më tonë. Hajde, a dimi marë komandat? Po, po. Ullu. Sigur shpime e sëmerë. Hajde, kote unë. Ullu. Shqipa po gjermanisht? Shqipa dhe shqipa dhe gjermanisht. Ullu. Ullu. Po vrigohet pak është në shtres. Ullu. Po, sigurisht një ambjent kret. Hajtë shko të Miluti, shko, hetë, shko të Miluti, hajtë, hajtë shko të Miluti, hajtë, hajtë shko. O, zot, zamra jama. Qashtë, qashtë. Në bëjë e gore të ishë, ka njerë ju thëmë, a marë fëmive të nga ka dalë gujat e vishë, të ju vi kosë kanë morë veshë. Nalja, po ma shpejt vesha. Që është që Nalja? Që është qëtë Nalja? Dhe kohë e... Hajde, lujme mu. Shko të hajde. Hajde. Ushtë një bio e kohë. Ushtë një bio. Do më nxezë e kohë e në kanëzirë mërë, në mërëmi e kohë e ushtim të tërtë. Edhe një erë ushqimet? Më nxezë e ko ushqimin në kanëzirë, mërëm jetë tërë të ko. Aha. Më basë të sigurisht edhe konsultave me mjekun? Me mjekun, po e ko treguva djolli madhë është tipën Marakli. është si blinë ushqimin e ko kështu bio, krejt e ko. E ko bio.
Do më thonë, edhe të kushtimi jeni shumë të kujdesshëm. Nala! Ums! Apo më sëpërigo. Do më hongra? Jo, po qef me lumë, më sëpërigo. Hiç më sëpërigo, ko qef me lumë. Nala, më se hap guja, se kom tut. Mënet me ndodhë me këci me lumë. Apo? Që shkote me lutin, shkote. Shkote me lutin. Hajde, hajde. Shkote me lutin, hajde ma mirë. Hajde, hajde, këse, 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 këse. Hop, hop, hop këtu, hop këtu. Hajde, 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 hajde. Atëherë... Ja, ha? Ja, ha? Ja. Po më duke të fillojve që mua më vjen të ja, që shumë, a tash, tash ju të regon edhe pak kur t'ja nismi një bolom këtu me kamira me kejtë. A bon shere, sa bon probleme? A ka ndu me bo? Në fillim, kur ka qenë e vogël, ishmi një herë në Kosovë pa të morë krejtë, e pa të një dorsë më në mduke, të udasht melonat. U dasht melonat je vetë edhe i mënënëm kamirat në shpi. Me kobla, me këto lojsnet, me gjitha i ka pas shkatru, komplet banesin e ka pas. Në kesh mjësë, me renovu banesin, me regulue, kur shkonë më tham hajt, ne i pas ka i gjysin e punës. E po si shajnë revoltë që e milion vetë. Oshë gjunasht në jo, oshë nuk bën milion vetë. Vëzë këshurë që shurë fokusu të kamermanat. Shë fokusu të kamermanat. I keni shëtitjet ditore me to? Po, në mëngjes, në drekë, në mëromje, të një kur t'jim të lirë, dolë me shëtitmi. Së të në ndilë, dolë me shëtitmi. Qështë është ambienti për një kofsh në Shtutgart? Ambienti për një kofsh... A janë kushtet për me majt një kofsh? Ambienti për një kofsh në Shtutgart është për një 60-60% maj mirë se për një fëmi që rritet në Kosovë. Këto e këqyrin, sidomos kofsh në përendim, janë me kesh të rajtue. E kiti automatikisht këta që janë shëqata e kofshëv që... Reagojnë. Do është krejt tjetër ambient, tjetër jetë kanë, tjetër ushqimin, gjdo gjonë e kanë, kanë... I kushtojnë shumë vëmendje. Shumë tepër anësi. Edhe shumë që shumita familjeve kanë kofsh shtëpijake, maca ose në veçanti qanë. Edhe pse ndoshta nuk kanë gjërmën të krejtë, nuk mujnë këtë në përendim qenë, po ashtë tepër i trajtojnë, ashtë tepër i kushtojnë anësi, është e pamëshme. Është e pamëshme. Unë isha para një 2-3 javë ditë më duket, 3-4 javë ditë i ko, ishmi në qitore me të shosin të obliharëgje dhe peshov një Gjerman e kish pas mu shkollicën pilot me ushqim, të kofshëm. Edhe pepës thash më falë, thash, a bënë më të pyrë, thash, për ku i ke morë këtë ushqim, tha e ku morë për një vend në Balkan. Edhe më shkoj me një hopa, thash, mos është në shëqote u lidhë me Kosovë, minë e në qëta e vejta. Thash edhe të lidhë në onë me ta e të arrisë mosën halo. Shëqërinë. Tha, jo, tha, e ko morë, tha, për një vend Balkan, thash, po më falë, thash, unë jem për i Balkanit, dhe unë vi, thash, a bënë me ditë për kumit, po, tha, për Sërbi. Thash, po, për kumë, tha, në Panqevë, në Kralevë, më do këtë dhe me një vend tjetër. Shefe ku janë, apë shefe ku është dalimi. Këta jenë lidhë me gjenë atje, bashkëpunojnë edhe për kofshë. Po. Qëka kote na? Kush merë, qëfar organizimi merë të nga, s'ka ku gjënë. I këshyrë qëndë, i këshyrë kofshë në për rrugë, i maltretojnë. Shumë. I mëshojnë shkelëm, është... Vetëm pëse kanë mundësi, na kemi pas raste këtu kur kanë anë emision me kofshë të lënduara, dikush e ka lëndu, viç pëse ju ka do kënajsim. Milot? O, e në bëni qërë. Slavën e ka lume me dhia, sot me nalë. O, në klasa me qërë. I kom po jove në kanu dhe ka lume dhia që i ke bërë. Nala, ha? Shka ki? Një oldtimer, dy, një qenë që, edhe... A përshet sa shumë. Po të mungojnë, a? Do po mungojnë. Edhe normal, edhe diqka tjetër, po. O, ta është na, gjithë mund të kërkesa dhe dëshira. Urum që të plëtson gjitha këto dëshira. Faleminderit shumë. Ka dalë gjitha bonë. Krejtë bonë. Vetë shëndetin. Aja shprimarim.
Që nala të vjen vetë. Milot, a të merë, Milot? Jo, a për merë? Hajde, hajde, hajde. Ja nisim më ndorë, ta. Shkote, Milot. Qëllëm ka po kejtë. Shkote, Milot. Ta është tregonë. Ta është të bënë lomë. Jo, jo gongën. Shko, më. Bra, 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 bra. Nalja. Mu më pëlqen shumë të kanë të drejtën edhe pak, edhe po pritoj mi ju përshëndet, po kom qep me qëndru edhe ma shumë studio. Nalja shumë e lezetshme. Keni vendos me shumë mu ose diqka ose, a nuk prodhon? Është e bone operacion, e kemë veç për qefi këto edhe, se kemë nërmend asë më rritë, asë më atej, për asë e kur të shkonë kjo, mundet me ndohet që tani me ndohet me a me mora dhe një adha ju. Pse? Pse a një? Une e kom atë hopin tjetër, tash gradualisht jenë bo pak do vjetë, jashtë në ngurbet këgje ku të gjotë, ka dal për menoj mi mlilë senet me iku në kom, më largue. Po vjenë Kosova? A kësë metë me ndoj një kuhë, jo të gjotë. Dhe sështë të mënajtë më atjes. Që Naljen me vete? Shoqen tem që e kom si lakum, edhe veç me shiju i gëtën. O pëse se morë dhe shoqen me vete? Së nuk ko qef me dollë në për... Bili më kritikoj, ke rri ku po shkojnë, thash, ja, do të shkojnë, thash. E përshëndesim shumë shoqen. Obin e një, punë me obin kom muhabet këgjët gjatë, fulmi shumë ku gjatë, që është në Radio Dugazin atëhere. Mendoj me shiju ka dal... Këtë... Edhe Kosovën me shiu pak, sëpse ke dalë hirë. Se të regove, jam dalë i ri, jam dalë nuk... Për fatë ke që nuk o mujtë as knaqësien e prindëve, as të familjes qaqëtej për me shiu, e se jam dalë në kohën matë mirën. Në kohën matë bukur që jam dalë. Më të punë një pyqë, a ke telefonu ndo njerë të diaspora të rrët që kem një rubrikë për diasporën? A e bo pjesë e misionin dhe njerë? Në klan Kosova. Po, në klan Kosova. Jo, së më duke. Mendova që është një dhe telefonisë me tonë. Une kom me obin folmi shpesh në peorës një dherin në tre që e kanë e misionin, e i ngusmi, bile bëshmi ajgore kur ka qenë edhe Big Brother këto, e bëshmi ajgore me obin se jo, në që tërkon në Radio Duga Gjenë për para në emision të mëngjezit, sa tje punoj në komun që 20 vite punoj edhe tani në mëngjez i pastroj rrugë që jasë kryp. Me kamion. E kur dalë ke obin në program të mëngjezit, thuja se për gjithë do ditë që falëshmi me ta. Je përshëndet me ta. Mirë, falëmderi shumë që kire qenë në studio në mëngjezit bashkë me Naljen. Falëmderi shumë. Nasi shumë e madhe, përshëndet shumë edhe familjen, edhe fëmijët që përkujdesën shumë për Naljen, po ashtu dhe bashkëshorten të ndesh, përse që këtu ditë në Kosovë keni me ka ljuë që aset këndshme edhe me familjarët. Dhe unë ju përshëndes, kom përta knasinjën që të isha në emision, dhe ju kësha lutë një që mos t'i trajtojnë kofsht keqë. T'hesmi me kuhën, t'hesmi me gjonat që po ndryshojnë për t'mirë gradualisht, jo gradualisht, valla përthuja se shpet që në të ndryshu, po t'hesmi me kuhën, ti respektojmë se gjonja ma e mirë, amdukët se kofsh asko. Ju e një shambullë e më e mirë për neve, diaspora, sepse ju përjetoni një jetë në perëndim, dhe sigurisht gjithat eksperiencë e ndoani edhe me neve këtu në Kosovë që jemi t'izoluar dhe t'paljovec shumë. Falënderit shumë. Falënderit dhe juve. Falënderit. Knaqësi. Gjithashtu. Përshëndes. Falënderit shumë. Nalja. Falënderit shumë që ishe. Falënderit shumë. Shumë falënderit. E, ka mu pëm dëna? Milutin, tash kjo. Kjo pëm dëgët pa Milutin mos rrinë. Nalja. Edhe po pritonë me dojlë dhe Nalja për i studios. Tash kjo pëm Milutin mos rrinë. Ja, ha, zemë. Shkim të shpijat. Hajde. Shkim të shpijat. Hajde, tash po shkujna. Hajde. Tung, tung. Opa. Falënderit shumë. Falënderit. Falënderit shumë. Atëherë...